Zjarri i fuqishëm i Nemrudit nuk e dogji Ibrahimin, as zullumi i Firaunit nuk e mposhti Musain, hebrejët edhe romakët s'mundën që të vrasin Isain, Ebu Xhehli nuk arriti që ta pengoj Muhammedin, pra në këtë pjesë të kohës, hapat e kujt ne i ndjekim, kush janë ata që të cilëve edhe duart ua ngritim, ua kemi kthyer zemrat, nijetet ua kem drejtuar, kush janë ata që të cilëve pasurinë ua kem dhuruar. Në këtë ide u shpërngulëm njëlloj si deti në rërën, ashtu sikur nata në ditë edhe hëna në diellin, zemërhapur ne vrapuam drejt freskisë të Allahut, u betuam duke flijuar prindët shpirtin pasuritë, në të vërtetë ne të gjithë Jem sultana me kurorë që Allahu dhe pejgamberi na i dhuroi mbi kokë, n'pusin e epsheve tona e humbëm këtë dhunti. Ah, sikur ne që të mundnim prej këtij pusi ta nxjerrim. Erdhëm ne në këtë botë për të mësue për dashuri, për fat të keq në çdo anë, plagë gjak lot dhe uri, edhe era më e vogël na i rrëzoi gjethet prej degës, e dashurinë e varrosëm n'bebëzat e syve të foshnjës, të pafuqishëm jemi ne në ndërtesën e trupit tonë, u flijuam për një copë bukë, shpirti ynë ndjehet viran, gjithë planetat studiojmë, jemi rrugës për në hënë, kemi humbur horizontin, bukurinë e natës me hënë. Derisa shkenca kulminante duhej plagët t'i shëron, plasi bombën atomike që akoma po gjakon, nga zëri i egër i armëve filluam të mos i ndëgjojmë, vajtimet e shumë njerëzve që dot shpirti s'i duron, pasi që zbuluam rrymën, nuk arriti që të fitojë, errësirën që ish në ne, dita ditës na kaploi, gjetëm dritën, humbëm nurin, asgjë më nuk na bën dritë, tani jemi të varrosur, në errësirën plot me dritë. Më herët me kuaj e deve patëm bërë çdo çlirim, mirëpo kjo nuk na mjaftoi, zbulum makinat për luftim, kuajt dhe devet i patëm zbut, e makina na egërsoi, zemrat tona u bën gur, nuk mund syri më të lotoj, n'jetën tonë kishte pejgamber, Eulija dhe dijetar, tani kemi injorant, edhe çka s'kem për të parë, e harruam dashurinë që nëse e ndajmë ajo shtohet, dhe vetëm me dashuri, lumturia mund të fitohet, e harruam dashurinë që nëse e ndajmë, Ajo shtohet dhe vetëm me dashuri lumturia mund të fitohet. Zjarri i fuqishëm i Nemrudit nuk e dogji Ibrahimin, as zullumi i Firaunit nuk e mposhti Musain, hebrejët edhe romakët s'mundën që të vrasin Isain, Ebu Xhehli nuk arriti që ta pengoj Muhammedin, pra në këtë pjesë të kohës, hapat e kujt ne i ndjekim, Kush janë ata që të cilëve edhe duart ua ngritim, ua kemi kthyer zemrat, nijetet ua kem drejtuar, kush janë ata që të cilëve pasurinë ua kem dhuruar. Në këtë ide u shpërngulëm njëlloj si deti në rërën, ashtu sikur nata në ditë edhe hëna në diellin, zemërhapur ne vrapuam drejt freskisë të Allahut, u betuam duke flijuar prindët shpirtin pasuritë, në të vërtetë ne të gjithë, Jem sultana me kurorë që Allahu dhe pejgamberi na i dhuroi mbi kokë n'pusin e epsheve tona e humbëm këtë dhunti Ah sikur ne që të mundnim prej këtij pusi ta nxjerrim. Erdhëm ne në këtë botë për të mësue për dashuri, për fat të keq në çdo anë, plagë gjak lot dhe uri, edhe era më e vogël, na i rrëzoi gjethet prej degës, e dashurinë e varrosëm, n'bebëzat e syve të foshnjës, Pafuqishëm jemi ne në ndërtesën e trupit tonë, u flijuam për një copë bukë, shpirti ynë ndjehet viran, gjithë planetat studiojmë, jemi rrugës për në hënë, kemi humbur horizontin, bukurinë e natës me hënë. Derisa shkenca kulminante duhej plagët t'i shëron, plasi bombën atomike që akoma po gjakon. Nga zëri i egër i armëve filluam të mos i ndëgjojmë vajtimet e shumë njerëzve që dot shpirti s'i duron. Pasi që zbuluam rrymën, nuk arriti që të fitojë errësirën që ish në ne, dita ditës na kaploi, gjetëm dritën, humbëm nurin, asgjë më nuk na bën dritë, tani jemi të varrosur në errësirën plot me dritë. Më herët me kuaj e deve patëm bërë çdo çlirim, mirëpo kjo nuk na mjaftoi zbulum makinat për luftim, kuajt dhe devet i patëm zbut, e makina na egërsoi, zemrat tona u bën gur, nuk mund syri më të lotoj, n'jetën tonë kishte pejgamber, Eulija dhe dijetar, tani kemi injorant, edhe çka s'kem për të parë, e harruam dashurinë që nëse e ndajmë ajo shtohet, dhe vetëm me dashuri, lumturia mund të fitohet, e harruam dashurinë që nëse e ndajmë, Ajo shtohet dhe vetëm me dashuri lumturia mund të fitohet. في آي الفرحة والنصر أخلصت الدين وها أنا ذا سلمت له كل الأمر سلمت له كل الأمر حمدا لله حمدا لله حمدا لله حمدا لله له شكري في آي الفرحة والنصر أخلصت الدين وها أنا ذا سلمت له كل الأمر الناس تعالى خالقهم أنقذهم من دين الكفر وأتوا لمحمد أفواجا للروض الباسم للعطر للروض الباسم للعطر حمدا لله حمدا لله حمدا لله حمدا لله له شكري في آي الفرحة. الفرحة والنصر أخلصت الدين وها أنا ذا سلمت له كل الأمر. حمدا لله له شكري في آي الفرحة والنصر أخلصت الدين وها أنا ذا سلمت له كل الأمر. سلمت له كل الأمر. حمدا لله، حمدا لله، حمدا لله.